Mirëmbrëma Dibra ime, mirëmbrëma të dashur vëllezër dhe motra Dibran. Më lejoni që në emrin tuaj, në emrin e Dibrës dhe në emrin tim, të përshëndes kryetarin e Bashkimit Demokratik për Integrim, mikun tim, Zoti Ali Ahmeti. Kryetarin e shtabit të përgjithshëm të këtyre zgjedhjeve, Zotin Abdilaqim Ademi. Nën kryetarin e BDI-s, Zotin Gëzim Ostreni. Kandidatin për kryetar, Zotin Rushdi Lata. Gjithë fshatarët e listës së përbashkët në këto zgjedhje dhe veçanërisht kryesuesin e saj, mikun tim të ngushtë, Zotin Bashki Mashkulli. Dhe ditë përshëndetje të veçanta, njëra kryetarit të gjysmës tjetër të Dibrës, Zotit Ilir Krosi. Dhe unë shpresoj se ky bashkë me kryetarin e arshëm të Dibrës, Zotin Rushdi Lata, do të punojnë bashkarish fuqishëm për një diçka, për një kauzë shumë të madhe. Zoti Ilir, Zoti Rushdi, do dal jashtë kontekstit. Në mjekësi dihet një sindrom, binjakët si ames, kur di fëmi lindin të ngjitur ngusht njëri me tjetrin dhe mjekësia moderne bën të pamundurën për t'inda. Ju mbetet që këta di binjakët si ames, këta dy qytetet të një trungu t'i bashkoni dhe unë jam thjesht i bindur se ju do të keni kapacitetet dhe potenciale për t'a dhëtë. Dhe kam derin që në emrin tuaj, në emrin e Dibrës, përsëri një përshëndetje të ngrohtë t'i dërgoj familjes së heroit kombëtar Afrim Zhitis, e cila është hera e dytë që na respekton me praninë e tyre në këto tubime. Ju përshëndes bac. Të nderuar bashkëqytetar, sot në garë për komunën e Dibrës janë disa kandidatë dhe disa lista këshilltarësh. Ndërsa unë dua të them disa fjalë për kandidatët e koalicionit BDI dhe DR dhe të argumentoj se përse ne në këto zgjedhje duhet të përcaktohemi për këta kandidatë. Gjatë kësaj, unë nuk dua të flas në detaje për vlerat e këtyre personaliteteve që do të na përfaqësojnë ne. Ngaqë, qoftë profesor Rushdi Lata si kandidat për kryetar komune, qoftë Bashki Mashkulli si bartës i listës së këshilltarëve për kuvendin komunal, janë qytetarë të nderuar dhe të njohur në qytetin tonë. Janë njerëz të aftë dhe ambicios, persona me vizion, por edhe njerëz të fjalës, të cilët synim kryesor në jetën e tyre kanë pasur dhe kanë avancimin dhe prosperimin e qytetit të Tibrës, të tyre Dibrës tonë, ndaj edhe meritojnë me plot të drejtë për krahjen tonë të pa rezervë. Të nderuar bashkëqytetar, sot ne në këto zgjedhje kemi fatin e veçantë, falë mbi të gjitha, insistimit dhe vendimit të zgjuar dhe ardhetar të Zotit Ali Ahmeti, që si kandidatin për kryetar komune, ashtu edhe atë për kryetar këshilli, ti kemi apartiak, pra persona që nuk i takonin asnjë subjekti politik. Këta kandidat u zgjodhën nga radhët e qytetarëve Dibran, nga radhët e shumë qytetarëve Dibran autoritar dhe të devotshëm, të cilët kanë kontribuar pa kursier asgjë për të mirën e qytetit tonë. Ndaj, të jemi të sigurt se këta kandidat, ashtu si që deri më tani edhe më tutje, parti të vetën do të kenë Dibrën, ndërsa antarë të partisë të tyre do të jenë të gjithë qytetarët Dibran, pa marë parasysh për caktimet dhe bindjet e tyre partijake. Arsye tjetër e fort që të shtinti përkrahësh këta kandidat është fakti se përparësi në programet e tyre dhe aktivitetet do të kenë zhvillimi ekonomik, forcimi i sektorit privat, investimet e huaja, e veçanërisht investimet e bashkëqytetarëve tanë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilët janë të interesuar të ndihmojnë zhvillimin e vendlindjes së tyre, ashtu siç do të kenë edhe investimet në infrastrukturë
dhe kjo është ajo për të cilën ka nevoj Dibra jonë. Zhvillimin ekonomik me një qëllim parësor dhe të shenjt, hapjen e vendeve të reja të punës dhe ndalimin e migrimit të të rinjve tanë. Motivi tjetër që të nxit të votosh këta kandidat është fakti se të dy këta personalitete, pra profesor Rushdi Lata dhe Bashkim Mashkulli, janë personat të dëshmuar për inicimin dhe përpjekjet e pareshtura për realizimin e shumë projekteve të rëndësishme kapitale, qofshin këta kombëtare, fetare ose humanitare në Dibrën tonë. Ashtu si nuk duhet haruar faktin e rëndësishëm, se që të dy këta kandidat kanë lidhje të ngushta shoqërore me shumë personalitete, qofshin këta brenda Maqedonisë, por edhe në Shqipëri dhe në Kosovë. Dhe nëse në këtë botë dhe në këtë kohë ka diçka që vlerësohet më shumë se çdo gjë tjetër, është ajo që njihet si banka e favoreve, banka ku njeriu mund të deponojë autoritetin e tij, veprat e mira, ndihmën që ju ka ofruar njerëzve në momente të caktuara, veprat humane dhe kombëtare që ka bërë përgjatë jetës së tij. Dhe në këtë bankë, këta bashkëqytetarë tanë, pra profesor Rushdiu dhe bashkimi, kanë kapitale të mëdha fal rrugës jetësore të ndritshme që kanë kaluar. Këtu qëndron edhe potenciali i tyre i madh për llobim për Dibrën tonë, dhe unë jam i bindur se këta të gjitha këto kapitale të tyre, të gjithë autoritetin e tyre, do të vënë pa asnjë hezitim në shërbim të Dibrës dhe Dibranëve. Të nderuar bashkëqytetar, në fund, personalisht jam i bindur se këta kandidat janë kandidatët fitimtar në zgjedhjet e 24 marsit, por dua të dërgoj edhe një mesazh dhe një kërkesë për të gjithë ne. Të nderuar vëllezër Dibran, duke njohur mirë dhe nga afër karakterin e këtyre bashkëqytetarëve tanë, virtytet që i karakterizojnë ata, si respektimi i fjalës së dhënë, egon e tyre, si dhe sedrën e tyre, ne bashkarish më 24 mars mund t'i vëmë në sprov këta virtytet të tyre, mund t'i sfidojmë ata, ashtu që ne Dibranët të votojmë sa më masovikisht këta kandidat, t'ju tregojmë se ne qytetarët e Dibrës, pa marë parasisha jemi shqiptarë, turq, rom, musliman, egjiptian, ne që të gjithë ju besojmë këtyre kandidatëve. Ndërsa, pas 24 marsit, le të mbetet në ndërgjegjen e tyre se si do të sillen ata me këtë besim tonin, se si do të punojnë ata për Dibrën tonë. Dhe më besoni, ata nuk do e kenë të lehtë të sillen me papërgjegjësi. Ju përshëndes të gjithëve ju pjesëmarrës në këtë tubim madhështor. Dhe sot ne nuk kemi nevojë për shumë fjalë, sepse sot jemi më afër njëri tjetrit, jemi më afër se kurdoherë. Ne sot jemi bashkë dhe kështu të bashkuar do të shkojmë të sigurt drejt fitores së 24 marsit. Zoti bekoft rrugën e këtyre kandidatëve. Zoti bekoft Dibrën tonë. Zoti bekoft popullin dhe trojet tona. Ju faleminderit.